Fadil Geci po e vazhdon dëshmin e ti kundër thashit Veselit, Krasniqit e Selimit edhe sot në gjukatorën e dhomave të specializuara. Geci po i përgjigjet kundër pyetjeve të mbrojtjes që nisen me avokatin e Hashim Thashit që i kërkoj sharime Fadil Gecit për një sitin ku dëshmitari kishte luftuar, kujt i raportonte dhe nëse ishte vërtet se gjatë seancës përgatitore me prokurorin kishte thënë se nëse dikush do të mendonte se Fadil Geci ka qenë pjesë e UÇK-s, do të gabonte. Pas përpjekjeve për t'i bishnuar pyetjet dhe urdhërit të kryeqyqtarit, Geci u përgjigj se është e vërtet se ka thënë ashtu, por ndërkohë u mundua të sqaroj se ka pasur qëllim të tregoj se ka qenë në fakt pjesë e UÇK-s, por jo LPK-s si të akuzuarit që pati përballë dhe se njeriu që i ka raportuar është Ahmet Krasniqi, ministri i emëruar nga ai që dëshmitari quajti komandant të vërtetë të UÇK-s, presidenti Ibrahim Rugova, çka shkaktoi të qeshurat tek të tjerët e veçanërisht tek Hashim Thaçi. Ju keni konfirmuar që ndokush që nuk e